Ministri ashtëm i Polonis ta se prania e forcave të Natos në Ukrajin nuk është e pa imaginuashme duke shtuar se vlerëson presidentin e Francis Emmanuel Macron që nuk e ka përja shtuar këtë ide. Rodek Sikorski bëri këto deklerata gjatë një diskutimit të mbajtor me rastin e 25 vjetorit të antarësimit të Polonis në Nato dhe Ministria e ashtëm i publikojnë në X që ma jertë njësi Twitter më vonë. Këto deklerata u bënë edhe në gjuën angleze. Muaj e kaluar presidenti Francis Emmanuel Macron ta se mundësia që trupat përend duhet të përjashtohet. Kjo deklaratë si të reagime të udhezve të tjerë, zyrtarët francez më vonë, tentuan të sëqeronin deklaratat e Macron dhe të minimizonin kritikat, por duke insistuar se ka nevoj të dërgojt një mesaj i Kremlinit, i cili ka paralemruar se nëse NATO do të dërgojt trupa luftuese një konfliktit drejt për drejt me salancës dhe Rusisë do të ishte i pashmangshëm. Presidenti Vladimir Putin ka deklaruar se një lëvizje e til do të rezikonte që të shpërthente një konflikt botror bërthamor. Kreministri Polonis Donald Tusk ishte në mes në tezë europian që përjastoi mundsinë e dërgimit të trupave në Ukrainë pas deklaratave të bëra nga Macron, ai tha se Polonia nuk ka plane që dërgoj të trupat e saj në territorin e Ukrainas, por ministri nuk foli për ndonjë plan për të dërguar trupa polake në Ukrainë, por kishte një qëndrim ndryshe nga kryeministreti. Prania e forcave të NATO-s në Ukrainë nuk është e paimagjinueshme, tha ai sipas ministrisë e jashtme të Polonisë, ai tha se vlerëson nismën e Macronit sepse ka të bëjë me çështjen që Putin të friksohet e jo ne të friksohemi nga Putin. Presidenti i Polonisë Andrej Duda dhe Kryeministri Tusk do të uftojnë për në Washington për një takim në shtëpinë e bardh javë në ardhshme. Udhesit e Polonisë po shpresojnë që të bindin shtetet e bashkuara që të bëjnë më shumë për të ndihmuar Ukrainën, e cila po përballet me pushtimin rus që nga shkurti i 2022-shit, Polonia është antare NATO-s në krahun lindor të aleancës dhe gjendet në kufi me Ukrainën. Në të kaluarën ky shtet ka qenë në kontrollin rus dhe është rritur nëse Rusia fiton Ukrainën, shënjë mjestra e radhës mund të jenë shtetet në rajon që Moska i shë si sferën e sajtë e interesit.